Në hyrje të gjykatës së Tiranës, mjeku Edmond Gashi mohoi të ketë drejtuar pacientët në klinikën e tij private për të marrë shërbimin. Pas seancës, ku për të u la në fuqi masa e arrestit në shtëpi, mjeku Edmond Gashi u largua nga pjesa e pasme e gjykatës. Jo pak çuditi me qëndrimin e saj edhe mjekja Elketa Jumeri, e cila kritikoi gazetarët për fotot e publikuara të saj, por pa u ndalur shumë në akuzat e prokurorisë. Kur në jetën time nuk e kam bërë që pacienti të shkojë në spital privat. Pacienti me kancer duhet të trajtohet në spitalin onkologjik. Duhet të jetojnë gjitha spitalet private për aktivitetin që kryen. I e falenderoj dhe prokurorin për punën që ka bërë. Duhet një ndryshim rrënjësor në onkologji. Një minutë mi, po sepse më keni mërzitur ju gazetarët, se më keni shtrembëruar fotot, më keni, edhe më nxirni të gjitha, mos e shkurtoni fare. Po më interesojnë dhe ato fotot me sy të kshu, me sy të ashu. Edhe farmacisti, që sipas prokurorisë është pjesë e skemës e abuzimit me ilaçet për pacientët, mohoi akuzat. Roli stimulimet mund të jenë nga më të ndryshme. Roli farmacistit është humanist. Që të ndihmoj çdo pacient në kryerjen e detyrës së vet. As nuk e njoh asnjë, nuk njoh asnjë person. Gjykata e Tiranës la në fuqi masa detyrim paraqiti edhe për zëvendës drejtoreshën e QSUT-s Brikena Qiriazi, koordinatorin Emiliano Lela, ish specialistën Drilona Krishta dhe administratorin e klinikës private ku drejtoheshin pacientët Halil Gashi. Sipas dosjes hetimore, situata në spitalin onkologjik lidhur edhe me mosvënien në funksion të pajisjes së kobaltit ishte konstatuar edhe nga një raport i kontrollit të lartë të shtetit gjatë një auditi në vitin 2022. Prokuroria e Tiranës po vijon hetimet për personat e tjerë të dyshuar me përgjegjësi ligjore në kurriz të pacientëve.